Andaj dashurit e mi, që në fillim pajtohemi me diç, të bindemi, sa e përmendmi Zotin atij qofshmi falë, duhet ta përmendmi edhe Muhammed Mustafan, sallallahu aleyhi wasallam, t'i dërgojmë salavate shumë Muhammed Mustafas, duke nderu me salavate Muhammed Mustafan, Sallallahu alejhi wa sallam na nderon Zoti neve, na pasunon Zoti neve, na shëron Zoti neve, na e pranon duat Zoti neve, na lumturon Zoti neve, na jep dynjan Zoti neve, na jep ahiretin, na jep xhennetin Zoti neve, duke e përmend, duke e praktiku dhe e ndjek Sunnetin, traditën e Muhammed Mustafas sallallahu alejhi wa sellem. I madhi Allah dhul Xhelal, ne u privum për mos me pa fizikun e këtij njeriut, u privum për mos me shtrëngu dorën e tij, durt e tona, u privum gjoksat e tonë, pa e përqafu Muhammed Mustafan sallallahu alejhi wa sellem, mos na privo, përveç se do të pimë ujë nga dora e tij e pastërt, e ai dhe ajo që pinë ujë nga dora e tij e pastër, kurrë nuk do të kenë etje. I madhi Allah dhul Xhelal na e mundëso. Amin.